emri, mbiemri dhe komuna. Unë jam Rinon Murati dhe vin nga komuna e Lipjan. Çfarë studioni? Studioj në Fakultetin e Gjuhës Angleze këtu në Kolegjin OAB. Pse OAB? Kolegji OAB është ndër kolegjet më të mira në rajon dhe ofron mundësi për vazhdimin e studimeve jashtë vendit, andaj kjo është një ndër arsyet pse unë zgjodha OAB. Si jeni regjistruar në OAB? Për regjistrimin tim në Kolegjin OAB vizitova zyren në komunën time, ku dhe bëra regjistrimin. Zyra për informim dhe regjistrim në komunën e Lipjanit gjendet në rrugën Lidhja Prizrenit.